të nderuar pjesëmarrës. Së pari më falni për emocionet, ndoshta janë të zbeguara në një ditë të tillë. Në këtë moment solemn, por edhe shumë emocional, njëkohësisht milioni që në emër të familjeve të vëllezër Berisha, të them dy fjalë në shef falënderimi dhe mirënjohje për këtë ceremoni të bukur që organizohet sot me nismën e pushtetit vendor të komunës Marisheves për i varrimin e vëllezër Berisha të rënë në luftë kundër pushtuesve në fshatin Karak në 17 maj 49. Përfitoj nga ky rast solemn që përveç të fturëve të cilët na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre, të falenderoj edhe miqt e dashamirës së shumë të familjes Berisha që për mëse gjysmë shekulli u keq trajtuan, u dënuan nga burgimet të rënda shumëqare deri në dënime me vdekje, vetëm se mbështetën familjen e dëmtuar rënd të Berishve, idealet e saj për liri e një det njërzore komta, idealet të cilat ishin dhe idealet e tyre. Historia që ndresë poplit tonë nuk fillon me vlezit Berisha, po shumë herën histori dhe vazhdojnë ditë deri në ditët, e po pesë laftishme, mbarë komtare të që kësë tonë laftishme. Poplit ynë gjithë ka luftuar, po dhe gjithë ka ndëruar të rëndë të ti. Kjo ceremoni solemne që po zhvillojmë sot i ka fillimin dhe saj, që në ditë e erta të kupimit të egër, kur patriot anonim vendosin gurë të barë dhe varit të këtyre burëve nga Irak, dhe kur her pas here në rast e festash valvite flamuri krenar komtar. Kjo ceremoni vazhdoj në vitin 91, ku në kusht të kupimit u arrit të ngrit veti kë pëmërdore vogël, po shumë kupti plote. Në përmjet kësaj ceremonie madhështore, në liri, por i varrosim në fshatin e tyre të lindjes, ata që tani e mbrapa, do të prejnë të qetë në Berishën e tyre, ku lindin dhe edukuan me dashuri pa dheun, për linin parime këto të shejta për të cilat e vlenë dhe të jepet jeta. I prieqim qoftë kujtimi tyre, i prieqim qoftë kujtimi i gjithë dëshmorve të komit tonë. Ju falenderit gjithë.